Kompania Qafshtama është një kompani e themeluar në vitin 2005 me investim të kompanisë edhe, një kompani shumë e njohur në fushën e salameve, përpunimit të mishit. Një investim i cili nisi me shumë vështirësi, si për kushteve të vendodhjes së Qafshtamës, por mbas gjithë këtyre viteve, ne jemi të gjithë të kënaqur dhe të lumtur pasi kemi njohur vetëm rritje. Një kompani e cila në gjithë vitet e saj ka pasur zhvillim dhe rritje në shitje. Dhe për këtë në kjo na bënd që ne të fokusohemi dhe të përkujsohemi akoma më shumë për cilësinë e produktit, duke qenë se konsumatori po na vlerëson. Produktet me format të ndryshëm gjenden në të gjithë Shqipërinë dhe ka nisur të konsumohen edhe për teku finve. Si fillim, ne kemi qenë të fokusuar në tregun e kryeqytetit, Tirana, pasi zë një 60% të totalit të konsumit, dhe më pas zgjerimi ka ardhur në qytetet tjera në bazë të kërkesës që konsumatorët kanë pasur. Sot ne mbulojmë rreth 95% të territorit shqiptar dhe jemi në fazën që sapo kemi nisur një distribucion të ri për Kosovën dhe besoj që frytet e para po duken dhe konsumatori edhe atje po vlerëson shumë si produkt dhe mendojmë që të kemi një zgjerim në të gjithë territoret ku ka shqiptar, duke filluar nga Maqedonia dhe mbas edhe Ulqin, zona Malezi. Garancinë për konsumatorët e shtojnë më tej edhe vulat e cilësisë që gëzon Uji Qafshtama. Duke bazuar të cilësia, që prej vitit 2015 në vazhdim, Qafshtama është përzgjedhur si super brand Albanian Choice, pra zgjedhja si produkti më cilësor në Shqipëri, nga kompania super brand, si kompanie mirë njohur ndërkombëtarisht. Gjithashtu kemi certifikime të ndryshme, si ISO 9001, HACCP, të cilat janë dy certifikime të certifikuar nga Certi Quality Italy, një kompani po ashtu shumë e mirë njohur. Gjithashtu jemi në një proces të vazhdueshëm, dhe besoj se shumë shpejt do përmbyllet për një certifikim në Bashkimin Evropian nga një laborator siç është Institut Frasanius, i cili është një laborator i cili na jep certifikimin që ne të kemi të drejtë eksportojmë në Bashkimin Evropian, sepse kemi pasur kërkesa të vazhdueshme edhe për Bashkimin Evropian. Si kanë ardhur shifrat e shitjeve të Uji Qafshtama? Keni një përqindje të rritjes ndër vite dhe një sasi të caktuar vjetore? Në fakt doja të tanisja nga konsumi, të tregoja sepse në Shqipëri kemi një rritje të konsumit të ujit. Shqiptarët çdo vit po ndërgjësohen për vlerat e ujit dhe sa i shëndetshëm është ai dhe konsumi është në rritje. Ne çdo vit jemi diku rreth 15-20% rritje të shitjeve. Dhe sot mund të them që 100.000 shitje uji Qafshtama shiten çdo ditë në konsumatorin shqiptar.